Alors les élèves, on va continuer avec la 10e séance où on doit faire des exercices sur le cahier d'exercice. À la page 39. Atëherë nxënës, ora e dytë është orë ushtrimesh dhe jemi tek fleta punës faqja 39. Sot do punojmë ushtrimin 9 dhe 10. Ushtrimi 9 është një pyetësor. Enquête do thot pyetësor. Tes habitudes, zakonet e tua. Pra, habitude është zakon. An habitude, një zakon. Janë disa alternativa për të zgjedhur në çdo fjali. Merrni lapsin dhe fillojmë me të parën. Le soir, tu vas au lit. Në mbrëmje, ti shkon në krevat. Avant 21h, përpara orës 21, avant 22h, përpara orës 22, après 22h, pas orës 22. Do qarkoni alternativën që ju përshtatet ju. Pra, përpara orës 21, pra përpara orës 9 të darkës, përpara orës 10 apo pas orës 10. Pasi ta qarkoni, do shikoni me cilën shkronjë korespondon. Në qoftë se keni A, do shkruani 2. Në qoftë se do zgjidhni alternativën B, do shkruani 1, dhe në qoftë se do zgjidhni alternativën C, do të shkruani 0. Atëherë këto pikët janë për t'ju dhënë një rezultat në fund. Do t'i mbledhim dhe do shikojmë rezultatin në fund. Zgjidhni alternativën e duhur pa u nisur, pa u influencuar nga numri i pikëve, sepse nuk do të thotë që po të kesh shumë pikë, atëherë do kesh rezultat pozitiv. Thjesht mjafton të zgjidhni alternativën e saktë. Për shembull, unë shkoj në krevat pas orës 10. Do zgjedh këtë dhe kam cën, korespondon me cën. C-ja ishte 0 pikë. Shkruaj 0. Të njëjtën gjë do bëni dhe me fjalit e tjera. Avant de dormir, përpara se të fle, tu manges un bonbon, ti ha një karamele, tu joues à l'ordinateur, ti luan kompjuter, tu lis un livre, ti lexon një libër. Çfarë bëni juve zakonisht përpara se të flini? Do zgjidhni një alternativë dhe mbrapa shkronjës do shkruani pikët. Nëse zgjidhni C-n e keni 0, pra nëse zgjidhni B-n e keni 1, nëse zgjidhni A-n e keni 2 pikë. Treshi, tu brosses tes dents, ti lan dhëmbët. Une fois par jour, një herë në ditë. Deux fois par jour, 2 herë në ditë. 3 fois par jour, 3 herë në ditë. Zgjidhni alternativën sa herë në ditë i lani juve dhëmbët. Pra, dikush mund të zgjidhë 1 herë, dikush 2 herë, dikush 3 herë. Varet. Unë po zgjedh 2 herë, pasi më së shumti i laj dhëmbët në mëngjes, kur zgjohem dhe në darkë para se të fle. B-ja ka 1 pikë, kështu që anash do shkruaj 1 pikë. Tu bois souvent, ti pi shpesh 2 Coca-Cola, de l'eau, ujë, 2 lek qumësh. Çfarë pini më shpesh juve? Zgjidhni alternativën tuaj. Unë po zgjedh të timen, ujë, aja, dhe aja ishte 2 pikë. Ti preferon regarder la télévision, të shikosh televizor, fais du sport, të bësh sport, jouer avec tes amis, të luash me miqt. Atëherë zgjidh alternativën çfarë preferon ti të bësh nga këto. Pika e 6, tu changes tes vêtements, ti ndryshon veshjet. Tous les jours, çdo ditë, 3 ou 4 fois par semaine, 3 ose 4 herë në javë, une fois par semaine, një herë në javë. Edhe këtu do zgjidhni alternativën tuaj sa herë i ndërroni juve rrobat. Për shembull, unë po zgjedh tous les jours për ditë. Aja ishte 2 pikë. Dhe kemi pyetjen e fundit, tu prends une douche. Ti bën një dush. Souvent, shpesh, parfois, ndonjëherë. Tu n'aimes pas ça, nuk të pëlqen kjo gjë, pra nuk të pëlqen të bësh dush. Atëherë, unë po zgjedh alternativën time,
juve zgjidhni të tuajën. Pasi ti keni përcaktuar të gjithë pikët anash, sipas alternativave, do mblidhni pikët, do shikoni sa pikë do të keni. Dhe në qoftë se tu as entre 8 et 12 points, bravo, tu as de bonnes habitudes, continue. Nëse ti ke 8 deri në 12 pikë, bravo, ti ke zakone të mira, vazhdo. Nëse ti ke midis 5 dhe 7 pikëve, c'est bien, mais fais attention à bien dormir, bien manger, bien bouger ou bien te laver. Është mirë për bëj kujdes, thot, duhet të flesh më mirë, të hash më mirë, të lëvizësh më shumë ose të lahesh më shpesh. Tu as entre 0 et 4 points, në qoftë se ke nga 0 deri në 4 pikë, attention à ta santé, kujdes shëndetin, change tes habitudes, ndryshon zakonet. Pastaj do plotësoni këto fjalit, nëse është e vërtet apo e gabuar. Për shembull, c'est une enquête sur les rêves është një pyetësor për ëndrat, nuk është e vërtet, sepse kjo është një pyetësor për zakonet, kështu që do qarkojmë pikën F. Pasi të plotësoni dhe këtë, do zbresim tek ushtrimi numër 10. Ushtrimi numër 10, secili do e plotësoj për veten e tij. Le soir, je me couche, në mbrëmje, unë shtrihem. Shikoni lart e pyetësori, do bazoheni në alternativat që keni zgjedhur, pra do shkruani vetëm alternativën që keni zgjedhur juve. Për shembull, unë shtrihem après 22h dhe këtë do e shkruaj këtu. Je me couche après 22h. Kështu do vazhdoni dhe me radhë për fjalit e tjera. Ja ku i keni, do i vazhdoni, do i shkruani të gjitha me radhë. Pra, ushtrimi nëmër 10 do e plotësoni në fletën e punës, gjithashtu. Vazhdoni punën.